Sot jam ndjerë shumë e turpruar, në fakt. Madje jo vetëm e turpruar, po e ndinjuar, e fyer, e zemruar, shumë ndjesi negative një hershi. Dhe mendoja që ajo çfarë kemi parë në skenat, në sallën e seancave plenare, ato pamjet shëmtuara, flakët, apo karriget, ishin maksimumi që mund të shikonim, si shfaqet turpi. Po në fakt, sot, edhe pse në një sallë pak më të vogël dhe me më pak njerëz, turpi më duk më i madh, sot, në fakt. Sepse sot, jo vetëm që kishte dhunë, jo vetëm që kishte fyerje, po të shikoje dy burra, deputet të opozitës, të sulmonin dy gra, madje tre, edhe një zonjush që është gjithmonë, madje zonja Bakiu është dhe kryetare e aliancës grave deputete, që është një transpartiake, pra është për te, janë të gjitha... Pa tjetër, të gjitha gratë bashkë dhe pikërisht për këtë qëllim, që gratë të kenë zërin e dur, gratë të jenë të mbrojtura, të luftojnë dhunën, të luftojnë fyerjet. Ndërkohë që pamja sot ishte vërtet shumë e turpshme, unë besoj që nuk i bën më pak opozitare zonjën Açka dhe zonjën Bakiu, qytetaria, apo kultura, apo kjo lloj mënyre e të bërit opozit. Sepse jemi në një vend demokratik, jemi në një parlament demokratik dhe nuk mund t'i imponohesh deputeteve që janë zgjedhur, madje jo vetëm deputeteve, po deputetëve në përgjithësi, qofshin dhe burra ata, që janë zgjedhur me votat e qytetarëve, kanë marrë besimin e qytetarëve, të imponosh një formë, një mënyrë të të bërit opozit. Ata kanë zgjedhur të bëjnë opozit me karrige të përmbysura, me dhunë, me bojkot, ndërkohë që të tjerët, disa prej tyre, brenda të njëjtës forcë politike, brenda të njëjtit krah politik, kanë zgjedhur të bëjnë opozit me mendim, me diskutim, me fjalë në fund fundit. Kështu që kjo që ndodhi sot ishte shumë e turpshme. Unë mendoj që ne si grup parlamentar kemi bërë një reagim, kemi bërë kërkesë sigurisht patjetër, të respektohet rregulloria. Por besoj që kjo që ndodhi sot duhet të shërbejë si një moment të reflektimi për të gjithë dhe për vetë. Unë nuk e di nëse do ta gjejnë forcën Zoti Bardhi dhe Zoti Noka që të kërkojnë Zoti Bardhi dhe Noka, s'kam një shpres, po Zoti Bardhi ka bërë fakt një reagim gjatë, që t'jemi korrekt me lajme, Zoti Bardhi ka bërë një reagim gjatë në rrjetet sociale, ku ka shprehur keqardhjen për situatën e krijuar sot me koleget e veta deputete, por ai e shpjegon me idenë që opozita e vërtet është ajo kundër Edi Ramës dhe nuk e di çka ka dashur thotë se opozita bëhet edhe në kuvend. Pa dyshim që kundër Edi Ramës janë edhe zonja Açka. Zonja Noga nuk ka reaguar, po besoj më mirë. Jo për t'i dalë në mbrojtje, sepse sigurisht zonja Açka nuk ka nevojë për t'i dalë unë në mbrojtje dhe askush tjetër, po kështu dhe zonja Bakiu, po në këtë rast është e pamundur të mos solidarizohemi. Do me thënë edhe si deputete, edhe si grua, edhe si nën kryetare e Komisionit Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik, po dhe si shqiptare në fund fundit, sepse këto skena po na turprojnë dhe po bëjnë xhiron edhe në media ndërkombëtare.